Qa moj me mbrojt, mbrojt, qa s'moj, kushim sa ti ka Arben Ahmeti, Unë jam tu fokusu ku menoj, me ku e kam ambicien. Okej, i ki tri goditje. Okej. Është një thonjë, Ernest. Hajde se s'më... Shtrikon, shtrikon që e ke jorganin, më shko atë lartë, shko Ja, ja, që të të këshirën, bro. Bravo! Një goditje, një e qëlluar. 100 euro. Wow! Jo, kjo nuk njehet Jo, kështu. kjo, jo, një. Jo, Njehet edhe mirë, bile ka Kjo hyrë edhe gol. ma e vështirë. Po, Që janë pare një, që s'janë për tu e pikë prek moj. shtyllën. Vesh një moment se kemi pak probleme teknike këtu. Goditja ishte shumë e fortë. E prishe. Për atë arsye edhe nuk e përballoi dot as porta. U mundova me bo diçka me hile, po që Ja, e prisha krej. Qasaj. Po i tash një ka tutën e kneja s'po gëzej më matë. Sa pikë kemi tani, Lorik? Sa pikë kemi deri tani? 100, 250 që. Tri kum gjujtën, Po. a ka ma? Tani Ismet, të tërgoj talentin e ti, të kjo pjesa këtu. Ismet dhe e qëllit gjithave. 200, 150, 50, 50, 50, 100. Atë janë alta, po? Po, Ku e thej ledin? Jo.